Edhe diçka është interesant, që unë e kam përmend çdo herë, që më ka lënë mbres. Nëse dikush e ka humbur që ka ardhur kuletën me para, edhe nëse e ka gjetë krahati, e ka marrë e ka qenë kish. Edhe njerëzit janë drejtu në kish edhe prisi ka thonë, çfarë duket kuleta, i ka përshu ka thonë, që kuleta, me pare, me krejt. Ose ka humbur sopatën, në të kohë sopatën ka qenë mjeti vlefshëm, ose diçka tjetër, e ka harrua strajcën me diçka, edhe nëse ka gjithë krati, unë s'po flasësh për këtë pjesën tjetër, nëse ka gjithë krati, ka shkuar, ka dërguar në kishë dhe në kishë e kanë gjithë.